Socialistët shqiptare shohin veten më pranë antarësimit në Internacionalen Socialiste. Në fund të këtij viti në kongresin e këtij organizmi që do të zhvillohet në Paris, do të vendoset nëse Partia Socialiste do të pranohet si antare me të drejta të plota. Kërkesa e socialistëve për antarësim në Internacionale zëfill që në marsin e vitit të kaluar. Qëndrimi ndaj krizës kosovare dhe hapja për dialog ndaj opozitës demokrate janë ndër argumentat me të cilët socialistët do të përpiqen të antarësohen në forumin më të lartë të socialistëve ndërkombëtar.